Përshëndetje, vendosa që të tregoj në kanalin tuaj se si e kryej atë punën në shtratë me në nëntime dheri sa ajo filloj të qante. Dua të ju tregoj të, të gjitha momentet e nëzëhta kur unë e shioj zogun e ngusht të në nësime. Unë kam një nën që e kanë provuar të gjithë. Nuk mendoj që kam betur ndo në lagje që nuk ja kanë ngritur këmbët dhe i ka futur shkopin. Për këtë gjë, pa dëshim që fajtor është babaj im, i cili e lejoj që të punonte në lokale si kamarjere. Që kur isha me i ri, të gjithë komshinjet me nga cmonin dhe me thonin që ta kam bërë maman, por unë nuk ju vija veshin, se mendoja që e kanë Nga zilija. Por kur arita që të kuptoja që me të vërtet ato kanë shijuar zogun e saj atë her filova të lakmoja edhe unë. Doja që edhe unë ta bëja njëherë me në nëndime. E shikoja fshetas kur futej në banjo për të berdosh, dhe më nëzehte shumë trupi i saj e sidomos domos gjokës dhe vithet që i ka mjaft e bëshme. Tashme, edhe pse e dija që kjo e bën atë punën në gjdo ditë me burrat e ndryshem, unë prapëse prapë kisha frigë të ja kërkoja një gjëtë e tilë, edhe pse e kisha ndarë mendjen që edhe nëse do me refuzonte, unë do a kapja me zarë. Nga burrat e lagjes, që kishin moshën e babaj tim kisha ndegjuar që në naime ishte shumë e fort në shtrat. madje kisha ndegjuar edhe mënyrën se si e bënte. Ndërsa unë, kur shtrihesha në shtratin tim, vetëm imaginoja vehtën time duke e bërë me atë dhe mi aftonte vetëm ajo imaginat që unë të nëzhehesha shumë por nuk kisha edhe shumë vetbesim të gvetja. Sepse, kisha ndegjuar nga të tjere që thonin për në nëntime që ajo është asje fort dhe ajo e do shkopin gjyse metre sepse nuk dorzohet kolaj. Mua me kishtë e kapur një siklet, që edhe po të abeja atë punën me atë, nuk do kënaqja si shduhet, dhe do me shkonte mundi kotë por kisha vendosur që të pakte një herë të jabeja e pastaj edhe nëse do më refuzonte heret e tjera nuk do mandjen të fare. Kështu që shrytzova gjdo moment që me vinte. Një herë kur po bëhe i gati për punë, dhe ishte duke veshur robat, po dhe shtrojam bazdere që ajo vesi një fustan shumë të shkurter dhe nuk vesi fare brek i hyra në dhomë dhe i thash, pse shko në punë pa veshur brek. Por ajo me gjenjente dhe me thoshte, i kam veshur, por unisha i sigurt, që ajo nuk ishte brek të veshura. Kur ju ofrova afer, me një dorë janë grita fustanin dhe ja parë zogun, i thash, unë e ditë shdo gje se qëfar bën ti, dhe do të vi dita që kam brekë për të tashqyër zogu në shtrat edhe unë si të tjerët. Ajo me tha as mos të nëto, sepse me nuk do të jesh djali im. Por unë ju betova që shumë shpejt ka për të ngullur në shkopin tim, dhe atë dit i ku dhe nuk be ma zje. Por pas një jave, erdi dita ime, erdi ajo dit që unë kisha pritur që një kohë të gjatë. Gjatë ditës isha në siklet, sepse kisha ndarë mendjen që sot, pa tjetër, doja shjoj zogun. Erdi momenti që kisha pritur që shumë kohë dhe babaj nuk e kisha në shtepi, dhe unë po prisja që ajo të kthehen nga puna. Qëndrova në salon duke e pritur, dhe kur vjen ajo dhe kthehet nga puna e futet në shtëpi, shihej shumë qartë që sa po kishte bërë atë punën me dikën tjetër. Buzekuqi i kishte rjedhur deri të gusha, e dia që dikuj ja kishte marrë në gojë dhe ja kishte fshirë buskuqin me shkopin e ti. Ajo nuk qëndron të mirë në këmbë, me zi e mbanin këmbët, dhe ecte me këmë të hapura. Si shduket, i dishte zogu dhe nuk mund t'i ofron të këmbet me njëra tjetërën. Ajo nuk me foli fare, edhe pse me pa që isha aty, por i ku direk në dhomën e saj. Brënda dy minutash, un hoqa robat e mija, dhe unë isa për të këdhoma e saj e gjeja të të shtri në shtrat pa as një rob në trup, dhe sho që e kishte zogun shumë të skuqjur si kur po i digje i flak. Kjo gjë e vertetoj edhe me shumë mendimin tim, që në nësime dikush sa po ja kishte skuqjur zogun nga përplasjet e asaj pune sigurisht. I shkova të kshtrati dhe i thash ka ardhur dita ajo kuptoj se që doja, sepse me patër si është e zhveshur. Por si që duket, nuk ishte fuqi, as të me largon të me duar, sepse dikush e kishte lodhur fort. U mundua që të me histe qafe, por arriti që të me thoshte, sot jo, por do e bëjmë një dit tjetër. Me pak fjal, ajo kuptoj vendosë shmërin time dhe e binda që ta bënte. I thash me që i e lodhur, pushon një orë, e pastaj do të vi prap. I kanë nga dhoma dhe mbylla shtepin me qeles, sepse mendoja se mos ndoshta edhe me ikten nga shtepia. Por mua nuk me pritej as edhe një orë, kështu që pas gjusë e more, i shkova për në dhomen e saj por kësaj radhe nuk i thash as por direkt u hodha si për saj, sepse ajo akoma qëndronte pa veshur as gjë e zhveshur. U hodha si për saj duke janë gritur këmbet lartë mi krahet e mi. Shkopin të rësisht ja futa brenda me shumë vështirësi, sepse zogun nuk e kishte të lagur fare mundohesha ashtu që të jafusja, por shkopi im në gjithë e i përzogu saj dhe nuk rështiste mirë. Në atë mënyrë nuk po me bëhej, kështu që e nëzora shkopin edhe njëherë. E lueva me pështym dhe pastaj, kur ja futa brenda, i rështiste zogu ashtu si gjduhej. Filovat ja bëja me aq fuqi sa kisha. Ajo filloj të rënkon të fort dhe të qante një kosisht. Unë nuk ndalësha dhe pysja se përse qanë. Ajo me tha që e ke shumë të fort dhe të madhë. Kjo fjalë me beri që të ndzehesha edhe me shumë dhe me duket se shkopi mund grit edhe me fort. Me kenaj shte shumë, a i tingulli që lëshonte, zogu i saj, kur ja përplasja shkopin, deri në rejnjë. Gjokësi i madhë i tunde i fortë, po shte lartë. Ndërsa unë, e zjasja kokën dhe ja kafshoja majat e gjokësit, dhe e beja që ajo të bërtiste fort. Pasta e ngrita dhe mbështeta pas dere. I thash Me përqafon të fort I thash mbahu bahu Në qafën time Duar të vendosa Mbrapa gjunjeve Dhe ngrita në krahet e mi I thash Futë e brënda tani Ajo me njërën dor Mbahe në qafën time Dhe me dorën tjetër E kapi shkopin tim Dhe futi të gëzogu i saj Nëse doni të ndegjoni historin dhej në fond, Ber një vidion like A nëse nuk doni then subscribe